Këni shok mi sërët në Gamecast TV, unë e me ci veç deshta mi u lajmru sot se s'ka gameplay, po mendoj që tash ma vonë është ahin, jo deshta mi u lajmru ka shumë mesazha që kum palyp me mqua si video mesazha do e dëm kini qu, do e dok kanë shkru shumica me thonë, diku 70% kanë shkru po më vjen bare me qitë ftyrën, po më vjen bare me qitë ftyrën. Nuk ka që ka bivar në bare hiq me qitë ftyren, qëre mu në gjithë do ditë për qesë ftyren, po folit diqka. Qitë ftyren 10 sekonda, 15 sekonda që në gjiron diqka, sen së është, thuj diqka për mu, qka do? Ju që kini që voice message, du me thonë veç zonin, nuk ju qesë, ju që kini që video, ju qesë. Ka pas raste, e ka nxjerru fotografin teme edhe ka folë edhe ma ka qua, ato nuk pranohet, unë e kom qef juve mi u pa, një përmbi një, zdi një vet ndohë këti kum pa 10 klipe, a zdi sa jën, e di që i kum pa të mira jën, qështu që vazhdoni sot ka ora 7, e msheli mesajet për Facebook, në pytje nuk ju përzizita në pytje që më përmë vetëni, nuk i kom hapat për mesazha për pytje, zakonisht rinë një shok në qatë faqe, po për thëtë shumë tha për qesin pytje, nuk ju kthej pytje lidhje me lojna kur gjo heq ato absolut e kini, atë faqe për mesazha e kom qelë veç për me mqu kësi video mesazh. Qka do që në vetë një muj me bo, me pa edhe nuk ju këthej përgjigje se me mija mesazha janë. Qështu që nuk e koha për mesazha, është koha për ju me mqu mu video, mi ju pa unë e juve. Që kjo ke krejt, mos t'ju vjen më bare, po kom qef mi ju pa, dëna me bo një video, kjo mbet në kujtim, her do kur në bazdi së vjetve kur hin në YouTube e shë vetën që aki folios, diçka, ju ka kom me bo opeta si video, po që tash për që tash kush hini pari në video është mas miri, du me thonë video në parë kur e bëj mas miri o me pa vetën. Du me thonë, sonte ka 7 imsheli mesajat në Facebook, edhe të në luj diçka tjetër, so për atë Lego, lojen që e kum lujt prom ke interesant, po nuk është full verzion që e loje, kum marrë veç demo me provu që shështë, ndoshta e blej, jon edhe do lojnë atë demo që e jondol, Lego Jurassic Park, Lego Batman, demo jondol thjesht, qaq diku një 10-15 minuta loje edhe s'ka mu. Veç e do mladova e thashaj ta bëj një klip se ko kanë herojt aty krejt, po qështu që edhe e kom shlu se s'ka mo, me gjithë qef e kësha vazhdu, nështë ta e blej edhe full verzionin, këshyri tash nështë ta du me blej një shtepizit mirë, ku mujtë ana me lujt edhe me juve, se me qëtë shtepiz e kom veç për edit, nuk du me përdor për lojna, diçka kom probleme, si që shkom pa thonë në fillim, me to problemet ja ku më zvoglu, po opet nuk është në gjendje të mirë në regullt me punu për lojna. Shok, ushtarë të mi, fajmë deri që po më përcilni, fajmë derit për krejt sende që po bëni, po kom qef me gjithë zemër mi u po me qëto video mesazha që piqeni, kom qef mi u po bile sado, bile 2-3% juve që i qani mesajat. Une që pi djeshit nuk jom hi hish Facebook, arsyja se dhe të mledhen do mesaja, që tash kur kome hi, kome dit nashta kome eksplodu Facebooki prej mesajave, po pres video so ma shumë. Jo ndo e do interesant, edhe më kam befasu kur më ka arë prej shteteve tjashtme, ose prej, jo veç prej Kosove, se prej gjithë kajtë, po më pëlqen se jena hop që ka që shumë. Diçka tjetër, tonë kanë folë për giveaway, unë nuk du me bo njerë giveaway. Giveaway në bëj, kur i bëj 5.000, edhe tona kur i bëj 10.000. Du me thonë, nuk du mi bo
Qështu që shpesh, si që shëshinu në vetë nuk e kumë bo njerë, e kumë bo giveaway-in, edhe mjafton me bo tash 5 këpu afrom, ma mërmendja për një, s'ti sa, një mujnë është ai vim diri të 5 këj, ose 5.000, po tona që aty e bëj një giveaway, halo nuk du me thonë qka është, veç diçka mirë ku me konë, kush ku me fitu, edhe për qatë giveaway që e bëj, tonë kanë me marë pjesë, si që shkanë marë pjesë me CD-ja, do CD-ja nuk u mujtë mi qu, tri mu kanë thy, qështu që e jënë betë tre vetë pa CD-ja tjertë, një nuk e kom qu, arsyja se jënë përla me ideal, ka fol keq, diçka, unë e kum pa thonë në video, kush rënën jashtë, edhe kështu ju kom të kontaktu, ju kom kontaktu në mesazha, që e din edhe këta që rënën jashtë, që kanë marrë CD-ja, që ju kom lyp adresën e Kosovës, edhe ju kom dërgu në Kosovë, se nuk du mi jep, për shembull me jep një CD, ose një giveaway që e bëj 20-30 euro blejt diçka, plus më duhet me pagu 60 euro me që unë e jashtë dika, ato nuk e bëj, ma mire kom për që ato 60 euro me bëj edhe halo giveaway e tjera, që është që edhe tonë merë një pjesë, po ju që e kini dikon në Kosovë, mirë është me marë pjesë, ju që nuk rënoni në Kosovë, nuk e kini kurkon hiq, nuk mu i me dërgu shtetet tjera, arsyja është se shumë po paguat, dy vetë ndo këtë jashtit i kanë fitu të une CD-ja që tëre, edhe i kanë marë CD-ja, mdoket edhe një jë mbet, edhe i CD është mdoket pa e qu, ato, kom thonë, kom i a qu atina në Prizren, edhe, ose e epi gafit, ose shukit e epi qatë CD, të në ajdit të kontakton mdoket Alban Sopa e ko emnin, mëse harovësha, veçaj nuk e ka marë CD-në. Edhe normal një që jëmë përla me të që thash, ati kur që shqisë si aqej, se i shkon njeri keq, nuk i ka lidzu ato që a kum shkru une, po drejt më ka ofendu me fjallë, gjithë shka ka thonë të anave që i kum shkru, thash edhe me ta pas, thash edhe me pas shpin Kosovë, nuk i mon me apti adresen se nuk ta qaj CD-në edhe CD-a tina është qëtu që, ose CD-a jeme, se nuk kom qef duheni me pas durim nuk mund CD-ja mi uar për i dit vanon pak se une nuk jam non stop free për me shku deri në post ose dika me dërgu këto sende qështu që mundën i me prit maksimum një muj dit edhe qështu që u morën vesh shok 5.000 e bëj giveaway edhe 10.000 tëna kur rritë ma shumë kismet e bëjmë edhe një giveaway te për të mirë që tash du mi u pa tonëve mi u kap telefonave ose prej kompjuterit me kamerë në gjironi vetën qëmni mesazha kom qef mi u pa sonte ka shtate msheli edhe me njere gjuna edit mi bo edit videon për nesër nesër hin videoja e dytë mdoket se sonte zdia boj mo video ndoshta boj edhe një gameplay që to një avë më karo pak ma shumë pun mu marë që tona edhe më kanar do tjo është që shtu që se nuk më pas shumë kohë mu me ardhë që tu në këtë zyre teme edhe me bo video kryet i deri në 7 nesër hin një gameplay po mendoj son të une vone postoj një gameplay ka ora 2 ose 3 note se postoj një për nesër të në kaciona pijumit nesër pritë një video në du me thonë maksimum 2 ose une qona qështu zakonisht ka një mlet po një ose 2 zakonisht e postoj video në ku kini mikon edhe ju kom qef mi u pa tonve, kom qef kirejt aty me kon mbledhum t'i këqyri u shtarë të mi në sy, t'i këqyri qëfar fjallve kanë u shtarë të mi për mu, qyri a kanë diçka interesant me më thona, a kini diçka mirë me më thona, a kini diçka, deri që tash asë një mesaj keq nuk më karë, dikush që me më thonë diçka keq, po s'ka dërtë,
Ma mirë kur cilët energjia pozitive rreth meje ton kohën, mos me dal dikush me bo nervoz. Edhe ka pelidhur një telefonave, për nisim për bojmë vidon sonte. Shok, ma dhe mende se jena spjegu për qëto sende krejt. Mos arroni me bo share, mos arroni me bo like, normal. Mos arroni me komentu dhe mos arroni me bo subscribe. Nese nuk i ki bo subscribe, mundesh me prek aty subscribe, free është ej. Qa pëtën ti ma mirë, free e kim ma bo subscribe. Shihem video në ardhshme.